Kanceri i gjirit nuk prek vetëm grat, por edhe burrat. Shifre tregojnë se 1 në 100 meshkuj mund të preket nga ky kancer, ndërkohë që për vendin tonë ende nuk ka statistika. Preket e burrat, por është në një përqindje shumë të vogël, pak të në Amerikë që është bërë, pjesa e meshkujve janë 1 në 100 meshkuj që janë të prekur me kancer i gjirit. Në Shkodër ashtu se në të gjithë vendin, thot onkologja, mbetet shqetësuese forma agresive tek moshat e reja, që vitet e fundit kanë një tendencë në rritje, por ndryshe nga kancerat e llojeve të tjera, terapit në kancerin e gjirit kanë një gjatësi në rast sa i kapet në fazat e para. Kanceri i gjirit përgjithsisht fillon mbas moshës 50. Në qoftë se ato e kapim në kohë ose janë në format të saj fillestare, normalisht kanceri i gjirit ecën mirë për sa i përket kohës gjatës, ndryshe nga kanceret e tjerë, por format që është pak vitet e fundit për të shqetësuar janë kur preken moshat e reja dhe zakonisht janë agresive. Dhe ky numër për fat keq është ka tendencën e rritjes. E vetmja mënyrë parandaluese mbetet kryerja e kosegjirit deri në moshën 40 vjeç, si dhe depistimi përmes mamografive pas kësaj moshe.